zakonishme. Po filloj të lexoj, pastaj përgjigjet me imam për jush. Dhe pyetja e parë është kështu, a lejohet që një mësues në klas kur i thotë Zamzam do një hadith, këtë mos të përmend fare që është hadith, në mënyrë që kjo ka mundësi që këtij mësuesi të nxjerrë probleme dhe kështu që ai mos shkaku për nëse do të t'i çet më kështu. Çdo mënyrë e komunikimit të njerëzve në shoqërinë ku jeton ata, duke pas për synim ngritjen e vetdijes fetare, afrimin e tyre tek Zoti dhe shtimin të tyrive të dobishme, nuk prishpun nëse ai e fsheh autorin e thanjes apo fjalës me qëllim që ajo të zëvend e pastaj duke i kuptuar këtë gjëra të ketë efekt domosdoshmë te ata që ndëgjojnë po edhe të tjerët që ndoshta domosdoshmë nuk janë edhe fetar. Nuk prishpun kjo fetarisht, bile kjo është urtësive që lejohet me përdor ai në këtë rast. Emrat e Allahut a janë të kufizuar në 99, ka edhe të tjerë të cilët nuk i di. 99 janë të përmendur në hadith, pejgamberit hadithi që e bën vetë Imam Tirmidhiu dhe i kanë përmbledhur ulemat, do thotë më shumë se 99 që përmendet në Kur'an në hadithe. Hadithi i pejgamberit sa Allah i ka 99 emra 100 pa 1, kush i mëson përmendsh dhe punon sipas tyre hyn në xhenet, qëllimi është që këto 99 janë kryesorët, jo që s'ka dhe tjera, se ka hadith tjetër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në duan e tij që e bënte, thotë vetlos Allah me ato emra që i ke fshehë në dijen e fshet të ti. Që nuk ka emra që na nuk i dim, padyshim për emrave që nuk i dim na për shembull është emri Allahut më i madh. Që ka në transmetime të ndryshme, dikush thotë emri Allah, dikush thotë emri la ilaha illallah, dikush thotë lutja më e madhe, sidoqoftë ka edhe emra që na nuk i dim, por atë lutim Allahun, o Allah të lutim me emrat që i ke treguar pejgamberëve ato, që ke zbrit në librat e tu, edhe emrat që ti i ke fshehë në dijen tonë të fshehur. Dhe me kjo neve na tregon se ka emra të tjerë që nuk i di, por me këtë lutje i ka prem edhe ata inshallah taala. A lejohet me hangër dhe me pi mas imsakut, sepse ka dëgjuar me këtë fat se la thotë se lejohet me ngrënë deri në ezanin e sabahut. Imsaku dhe ezani është një gjë. Te na bëhet dallimi, po në origjin imsaku në botën arabe hin kur thirr ezanin e sabahut. Te na sipas traditës dhe rregullave të Bashkisë Islame, edhe në Maqedoni, edhe këtu në Kosovë, është që imsaku përcaktohet dhe ezani zakonisht 20 minuta pas imsakut. Pse kjo? Për dy arsye. E para, për të përgatitur muslimanin me shku në xhami, e dyta, për nëse ka ndonjë gabim eventual, nëse është bë imsaku pak më herët që sabahu me kohë. Tani kjo a ka mundësi me pas gabime në këtë përcaktim? Ka mundësi teoretikisht me pas gabim, mirë po. Për ta vërtetuar se ka gabim, nuk mundet me e marrë këtë punë me hamendje. Me një gjysmë fjalë një hoxhe, se ka hoxhë ndoshta që ka bërë analizë këtë punë dhe ka vërtetuar që ka mangësi. Mirë po, kjo nuk mjafton për ta rënuar në qendrim që bën një shumicë e muslimanëve ose një shumicë e ulemave dhe xhallarëve të vendeve ku jetojnë ata. Këtë takvim Bashkia Islame e Maqedonisë edhe Kosovës e marrin nga Bashkia Islame e Turqisë. Ata takvim Bashkia Islame e Turqisë e ka ndërtuar xhallarë dhe dietar. Mund me pas mundësi gabimi. Mirë po na për ta vërtetuar se është gabim ajo, duhet përsëri me bënë një ekip komision pune, ku do të ketë hoxhallar, edhe do të ketë shkencëtar, edhe ata do të dalin ta verifikojnë jo një herë, po disa herë gjatë vitit dallimin mes takvimit dhe asaj që është realitet. Se na për shembull xhamati i thjesht nuk mund ta vërejmë këtë punë. Se në qytetet ku jetojmë na, ku ka llamba, ku ka ndriçim, ku ka ndërtesa, nuk mund ta verifikosh mëngjesin e vërtet për atë që është i rënshëm. Andaj duhet komision të hoxhallarësh dhe shkencëtarësh, ata dalin disa natë me radhë në kohën e sabahut, të kthehen ka lindja dhe të presin mëngjesin e vërtet. Edhe për shembull ta zon në janar, dalin një herë verifikojnë se mes takvimit edhe mëngjesit vërtet pas ka dallim 5 minuta. Pastaj dalin në qershor. Ta shohin mes sabahut imsakut domethënë të vërtet edhe takvimit pas ka dallim 7 minuta. Pastaj dalin në gusht, pastaj dalin në nëntor. Edhe ta mbledhin brenda një vitit 5-6 herë që kanë dalë ata, sa ka dallim, atëherë ata me dalin me deklaratë publike, me studim të shkruar, t'ia dërgojnë Bashkisë Islame, t'i thonë se ka nevojë me korrigju imsakun. Pastaj nëse Bashkia Islame nuk i pranon këtë studim, ata dalin me deklaratë publike, media apo ku kanë mundësi me dalë, me thonë se o njerëz, kjo është studimi jon, kjo është analiza jon, kjo është përfundimi jon. Ka dallim për shembull. Edhe ka mundësi me qenë për shembull sabahun që e falni ju me qenë para kohë, e namazin që e falet para kohë nuk pranohet. Atëherë na mbetemi me zgjedhje. Ose marrim atë studim të atyre, ose vazhdojmë të Bashkisë Islame. Ama kështu, si është për momentin vjet edhe si vjet, thot dikush pi xhallarëve apo pi xhamot, ka problemi imsaki mundesh 10 minuta më shumë më vonë. Kështu s'ban. Se na si themi,
Njeri kur e prish derën e vjetër, e ka pru derën e re, e prish vetrën edhe e vënon më një të rejën. Ama ti po do me prish vetrën, pa e pru derën e re, kemi të pa derë. Andaj më mirë përmbaju asaj që është e sigurt, derisa të dalim me një studim të ri të sigurt, që kjo është gabim, atëherë prej sigurtës shkon sigurt, a kështu prej sigurtës më shkon amendje, kjo nuk bën fetarisht edhe është gabim edhe është mëkat shumë i madh. A do të lexojmë Kur'anin në sotut duke qenë kështu? Nuk prish punë parimisht, edhe pse nuk është për edukatës gjatë leximit të Kur'anit, lexosh Kur'an shtrit, duhet të ulesh domethënë. Mirë, por nëse ndodh një herë atë që dim përmend ose edhe nga musafi nuk prish punë, se ka shembull nga muslimanët e parë, por më së miri është me qenë ulë. Këtë pyetje rrafas, pse nuk është e lejuar me mbajtje fotografinë e motrës? Sepse zakonisht fotografia pa marrë parasysh e kujt është, do të thotë respekt, nderim dhe madhërim i tij që e ke vendosur. Për shembull, të rit, tinaxherat nuk i vënë fotografitë e babas në nënës vet, i bëjnë këngëtarëve. Do të thonë ai marrë me donat këngëtarë se babën edhe nënën e vet. Po edhe që vjen nënën dhe babën e vet, domthonë ka nderim, respekt, po që mund të kalon edhe në madhërim. Andaj feja islame, se është feja e monoteizmit, me çdo kusht ka luftuar çdo formë që mundet me çunë në idhujtari. Edhe fotografiat kanë qenë peshkaqeve se kanë ndodhur kohën e Nuhit alayhis salam, se prej fotografive është shëndru idhujt. E pastaj kanë filluar të adhurohen idhujt në përvareza të njerëzve të mirë të devotshëm. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se Allahu i mallkon ata që bëjnë piktura ose skulptura dhe ata që domethënë i vendojnë apo i vjerën ato në shtëpiat, se në ato shtëpia që ka fotografi nuk futen domethënë me laçet. Për shkak se në këtë formë ti bën kultivimin e kultit të personit. Edhe kjo normalisht në fe kategorikisht ndalohet edhe kundërshtohet. A për të bëhet Kur'ani halë në gjuhën shqipe? Na themi në Ramazan duhet me lexu Kur'an. Kur themi duhet me lexu Kur'an arabisht në gjuhën origjinale, e keni pa për shembull kur dikush don më tregu se është studiues i mirë i letërsisë angleze, nuk mjaftohet në përkthimin e Shakespeare-it, po thotë unë kam lexuar Shakespeare-in anglisht, po jo në atë anglishtën bashkëkohore, po anglishtën e vjetër. Pse kjo është tamam është thellu mirë. Kur vjen puna te Kur'ani, shqiptarët na thënë pse shqip. Na themi Kur'ani alhamdulillah është përkthyer shqip 4-5 herë. Po gjuha e zbritjes është gjuha arabe origjinale, edhe sa më origjinal që e lexon, ti je më afër originalit. Edhe kjo është, po nëse s'din të lexoj arabisht, mjafton me lexuar edhe shqip, edhe ajo të shkuat shpërblim edhe sevap te Allahu dhul xhelal inshallah taala. Nëse një motër është besimtare, falë rregullisht namazin, edhe falë nafile, agjeron Ramazanin, edhe shumë vepra tjera, por nuk mban burgesën islame e pranon veprat e kësaj motre. Nëse është të sinqertë, inshallah taala ju pranohen, mi po bulesa, nëse e jep bulesën atëherë to ka haram. Mi po nëse ka vepra që janë rregull, namazin, agjerimin, sadakën e tjera, inshallah taala nëse është të sinqertë, Allahu subhanahu wa taala mi po do të me plotsu edhe këtë kusht të kshamë. Mi po kur të jem tek namazi, themi se namazi nuk pranohet pa gjithë shamin. Do të se do mu fal një motër muslimane, kusht prej kushteve të namazit, edhe tek meshkujt, edhe tek femnat është me mbulu avretin, kurse te femna është me mbulu do të kokën e saj. Kushte jashtë namazit, nëse del para burrat huaj e ka haram, mi po inshallah taala nuk ja prish të veprat tjera. Allahu a'lam. Po të përribë, së është pra muzika? Edhe kjo ka të vetë madhë që e lirën pak me atë punë e kultivimit të kultit të personave në zemrën e njerëzve dhe largimin e njerëzve nga krijuesi Allahu dhul xhelal. Zakonisht na gjithimi dëshmitar se muzika shkakton tek njeriu një situatë të transit, të humbjes së vetdijes, sidomos kur është i dhënë shumë pastaj zakonisht muzika shoqërohet me vallëzim. Vallëzimi bëhet djemë dhe vajza bashkë, se veç djemë nuk shkon ose veç vajza nuk shkon. Vallëzimi normalisht sjell afërsinë e meshkujve me femrave që pastaj shkakton domethënë ndoshta edhe rënien e dashurisë apo në flagrancë kështu me radhë. Ajo zakonisht shkon me alkool, bashkë se pa alkool nuk shkon mirë. E ku ta shoh domethënë kret ajo muzika e ka një strofull ku nuk ka vend madhimi Allahu xhelal.
E ka një strofull ku domethënë nizet ka gjunaj. Për këtë shkak domethënë feja islame e ka ndalu këtë gjë dhe është mundu domethënë që me qetësu shpirtin dhe zemrën besimtarëve me melodi dhe zëra të natyrshme të këndshme që ka ballë alhamdulillah natyrë. Selam aleikum. Selam aleikum. Hoç kam një pyetje, a ka bosh fëmijët me agjëru? Fëmija, të na i themi fëmija dhe ati që i ka 20 vjetë sot. Ata e ka në borqë edhe pse na i themi fëmi. Se më vazhdi çfarë moshë është fëmija. Do më fëmija është 7 vjeçar, fëmija është 10 vjeçar, fëmija është 15 vjeçar. Fëmija 7 vjeçar dhe 10 vjeçar nuk e ka borqë agjërimin. Mirë po është mirë me agjëru në njerët për tu adaptu në agjërim. Sikurse puna e namazit. Nuk ka obligim namazin, mi po thotë Muhamedi se mësoja fëmijëve namazin kur ti kanë 7 vjet. Edhe agjërimi nuk e kanë borç, ata mund asnjë ditë të mos agjërojnë. Edhe nuk e kanë fal përgjegjësi. Mirë, po është mirë që dal nga dal ata të agjërojnë për të adaptuar veten, për të mësuar veten në agjërim. Mirë, kur ti bën 15 vjet e përpjet, na mund të thon bebe aty, ama e ka obligim me agjërim. Se 15 vjet ai hyn bylyk. Edhe te na musliman, kur ti je njëri bylyk i bën obligim të gjitha obligimet e Islamit. Dhe kështu që ai që ka 15 vjet nuk agjëron, ai ka përgjegjësi për Allahu xhalal dhe ka përgjegjësi baba që nuk e ka mësuar atij se me 15 vjet ka imbi lëg. Nuk është sikur se me ligjet e këtij 18 vjeçar është i moshëritur. Deri 18 vjeçar është i mitur. Jo, te në 15 vjet e përpjet, domthonë merr përgjegjësi burrash. Edhe kështu ka qenë përpara. Fëmijët kanë qenë burra tamam këtë kohë. Sot kanë 25 vjet e 30 po i bojnë Allah jeshil. Allah s'po marrin cilësinë e burrave. Wallahu ta'ala alam. Mundet me agjëru pasifër, a mund me agjëru pasifër dhe mos me thonë dhe në sabah. Mundet me agjëru pasifër, mirë për nuk është mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, hani syfir, hani ushimin e bereqetshëm. Edhe pra shak muslimani është mirë me uqun syfir, me insistue, me çdo kush me uqun syfir, jo veç për shkak ushimit, por për shkak të shumë bereqeteve që Allahu xhelal i ka veçuar për besimtarin në kohën e syfirit. Dhe normalisht pe tyre është edhe sabahu. Sa ai që qohet syfir e ka shumë më lehtë me prit me folë sabahun. Ama ai që nuk qohet syfir aty ik sigurisht se ik sabahu. E kështu që sabahun me folë në konet është obligim patjetër dhe ai që e lën bën mëkat madh. Ai që lën me qëllim bën mëkat madh, sepse domosdoshmë dietar puna e lënës namaz, ju e dini, është domosdoshmë shumë kategori e rrept e dënimit për atë që e praktikon namazin. Dhe për këtë shkak na themi mundohu ta bësh shprehje që është syfir, ta hash syfirin se është ushqim i bereqetshëm, për ta kalu agjërimin më lehtë dhe për ta fal sabah. Nëse nuk e quaj syfir, për shembull e quaj ta zon syfiri është në 3:36 shkop po flas, tu nuk e di sa është, i e quaj 3:50. Ka ik syfiri, ama ti fal sabah, a bën me agjëru, duhesh me agjëru, edhe s'ke ngrohtë syfir. Do të vazhdon ti me agjërim edhe s'ke ngrohtë syfir dhe nuk i arsye me hangër Ramazanin për shkak se s'ke qenë në syfir. Fundit, a e prish agjërimin nëse zgjohesh gjunub? Jo, nuk prishet agjërimin nëse njeriu besimtari qohet gjunub, e ka detyrë dhe obligim vetëm të lahet dhe shpërlat, gusl të merr dhe këtë mjafton dhe vazhdon agjërimin e tij. Nëse gjatë agjërimit nuk keni marrëdhënie të mira me anëtarët e familjes, për shembull me vllazën apo vëllai apo dikën tjetër, a prish agjërimin, Allahu shpëton. Nuk e prish agjërimin, mirë po ti e ke dobësu agjërimin tënd, se për qëllimet e agjërimit është përmirësimi i sjelljes dhe edukatës dhe kulturës dhe akhlakit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men lam yada qawla zur wal amal bihi fa laysa lillahi hajatun an yada ta'ama wa sharaba." Kush nuk e lën gënjeshtën dhe veprimin sipas saj, Allah nuk ka nevojë të lash ushqimin dhe pijen. Domthonë qëllimi i agjërimit është edukim, rritje e moralit. E para, e dyta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush është agjërueshëm dhe dikush e shan dhe ofendon, le të thotë jam agjërueshëm, domthonë mos t'ia ktheni në mos, që të thotë ti je i durueshëm. Dhe për këtë shkak ti si e agjërueshëm shtëpinë tonë duhet të qenë shembull i sjelljes së përkryer dhe moralit të lartë për të ndikuar tek ata për të zvuar e jo ti të bësh, do thotë ai nervoz dhe ai që domthonë i çarraveshti dhe ai që i bën domthonë probleme në familjen tonë. Përkundazi duhet të më dhon shembullin tjetër. Allah shpërblet, më të interpres për të këtonë, pas e që e është më shumë më të tyne, kësë vetit për gjithë vetëm të falenderoj Lojzën në bekrimin që të ashtot e Rabasanin, që kanë gjithë kënë dhe janë përgjigjë të fesës tonë, që kanë pjesë e kësa vjetëmune, një tim jo, më thamë, e lejtë, Allah në dhe rëtë, që Allah në nësa, që me praktikua të rëtë dhe të një gjumë sa, Allah në dhe rëtë.
Allah është shpëlbeft edhe juve dhe të praneshmet, inshallah na bën për banorët e Xhenetit, ajo është synimi dhe qëllimi jonë kryesor inshallah ta njëjtë. Në vesh tani pyetje më se lexove. Kur në Allah është shpëlbeft ka mundsi lera hozit për atë që ka ndrojë jetë. Ai që ka hyrë për vetë dhe shkon për gjysmë. Nëse i vdekuri nuk ka pas mundësi me shku se ka qenë gjallë për shkaqe personale, objektive apo subjektive, shëndet s'ka pas, apo pare s'ka pas, apo rruga s'ka qenë, dhe shkon dikush për te, e ka shpërblimin e plot të haxhit, edhe ky që ka bo ka shpërblim, edhe ai që është bo për te haxhi, inshallah ka shpërblim. Amin. Si kam lezuar pyetjet dhe save, një kohë hoxha shumë aktiv në Facebook. Ata që dëshirojnë pyetjet dhe marrë komente në atë, ata kanë si me bëu mirë të mëdhenj. Dhe pashtosh të vetë